Sepse ne jo pak herë kemi parë që në vendimet të lutem, më të lutem, të lutem më në dosjet në vendimet e gjykatës ne kemi parë gjithmonë që gjykata jep dhe transkripte të bisedave. Pra, aty ku duhet të ngrej dyshimin e arsyeshëm, jep dhe pjesë të transkripteve të bisedave. Patjetër. Në rastin konkret, në këtë vendim nuk ka transkriptime të bisedave. Dhe këtu thot Genci, tash i avokati, më fal, këtu thot avokati që po Genci s'ka rëndsi. Po nuk ka problem fare. Para se të kem qenë të bëjmë avokat Genci kam qenë. Dakor. Atëherë edhe Genci këtë thot, domethënë që nuk ka nuk paraqiten ato dyshime në atë formë që të kuptohet drejt që a ka veprime tetimore të asaj natyre. Pa diskutim zotri, pa diskutim zotri se për ne të dy, Jonida, për ne të dy si avokat, çdo klient është i pafajshëm. Deri në momentin që vërtetohet nana ose vendoset nana gjykatës, që keni për detyrë ta mbroni, po për gjithë procesin që ne do të bëjmë sot, analizën që do të bëjmë sot, ne nuk mund ta bëjmë analizë të njëanshme, ne do ta bëjmë analizë të përgjithshme. Pra, gjykata ka parë disa veprime hetimore që janë realizuar nga ana e prokurorisë, i ka përcjellë të gjitha këto në vendimin që ka zbardhur, ku i ka numëruar që janë bërë veprime hetimore të natyrë së përgjimit, po pritet se po flas në mënyrë të përgjithshme avokatët që po flas, po nuk po flas në mënyrë nominale për veprimet e tyre. Po flasim në mënyrë të përgjithshme. Të orientojmë opinionin publik të kuptoj se si formohet një vendim gjyqësor. Si formohet një vendim gjyqësor? Vendimi gjyqësor, gjykata paraqet rrethanat e faktit në fillim, pra cilat janë ato veprime që janë kryer nga ana e prokurorisë? Ka gjykata audion të zbardhur madje edhe originalin. E ka gjykata audion e zbardhur. Pse nuk e ka zbardhur në vendim? Sepse e ka. Nuk është referuar në vendim. Po mund ta vlerësojmë neve, nuk e vlerësojmë dot me vendimin e gjykatës. Prandaj e thash pak më përpara që spak, të lutem, jo, po tash mos na ndërprit. Po ti po na bën leksion si po vendimin. Po jo, mos na bën ndërpresë ose më rizon në këtë mënyrë. O avokat, nuk mund ta ndërpresësh në këtë mënyrë. Po bëjmë, po bëjmë, po bëjmë, po bëjmë një sqarim. Po bëjmë bursë. Po dakord. Prandaj e thash pak më përpara që SPAK fillimisht do të bëj vlerësimin e provave dhe veprimeve hetimore. Po si duket avokati këtë pjesë nuk e përcolle. Janë administruar. Që do thotë, që do thotë? Pra, të lutem, Jonida. Pra, SPAK-u këtë do të bëj si fillim, do të bëj vlerësimin e provave për të arritur që a ka dyshimi që nga ana e personit nën hetim janë kryer veprime të natyrës kriminale dhe më pas do dali në konkluzionet e tjera. Dhe kjo do të shkoj paralelisht me standardet e gjykimit që ka gjykata europiane, më falni, gjykata e posaçme e shkallës parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar. Sepse dal aty ku thot avokati pak më përpara që nga kjo gjykatë në vetëm me dyshime të arsyeshme edhe të pabazuara në prova që provat janë bërë edhe më pas nga ana e kësaj gjykate, janë lënë burg persona për 10 euro, ndërkohë që duhet marrin parasysh tash opinionin ndërkombëtar, opinionin publik, sepse ka një presion të shtuar nga ana e shtetit Greqisë për sa i përket saj. Dhe ditën e hënë do të duket që gjykata e posaçme është e ndikuar, është e pandikuar, ka të drejtë apo s'ka të drejtë.